Përshëndetje, përshëndetje dashur miq dhe mirë se erdhët në studion e emisionit Pa Gjurmë. Jemi live këtu në Report TV, ku do të jemi së bashku rreth 60 minuta. Dhe ditën e sotme, redaksia e emisionit Pa Gjurmë ka vendosur të sjellë historinë e një zotrie. Ai është babai i tre fëmijëve, që fatkeqësisht nuk ka asnjë kontakt me fëmijët e tij. Të tre fëmijët kanë ardhur nga dy martesa, le të themi të dështuara. Dhe shkaku i këtyre martesave të dështuara është vetë babai i tre fëmijëve dhe ai quhet Namik Beqiri, i cili për shkak se ka qenë përdorus i alkoolit, sjelljet e tij jo fort të mira në familje ka bërë që të dyja partnere të largohen dhe ai të ngelet i vetëm. Ka vendosur të vinë në një studio televizive, pa dorashka, të tregojë gjithçka dhe të kërkojë një ndjesë publike. Me mua në studio 53 vjeçari Namik Beqiri, më njëherë përshëndes, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Beta, si jeten? Të të quaj profesor, jeni mësues në profesion. Përgjigjesim. Mësues i ciklit ullët. Po. Përshëndetje dhe mirë se erdhe në studion e emisionit Pa Gjurmë. Ditën e sotme do e rrëfesh gjithë historinë, por një histori paksa delikate dhe ka vendosur që të kem sot në studio dhe juriste Nexhi Beqiri. Përshëndetje dhe mirë se erdhe Nexhi. Përshëndetje Odeta. Nisëm sezonin e ri, kemi këmbën e mbar për gjitha historitë që do sjellim në fokus me këshillimin ligjor që do kërkojmë nga ana juaj. Sot një ndërmjetësim dëshirojmë të bëjmë. E para njerë, sukses edhe për këtë sezon. Falenderoj. Vitin e kaluar bët gëgja, punë, që që uroj të jetë edhe koma më mirë. Të falenderoj, zënja Nexhi. Falimderit për gjitha fjalët që the ditën e sotme për studion e emisionit Pa Gjurmë. I dashur Namik, dua të bëj pyetjen e parë. Sa ko u bë që s'ke vendosur asë një godë alkoholi në gojë që se konsumon ma? Mbi një vit. Një vit që i ke thonë stop. Dhe ke lënë alkoholin. Dhe sa të kemi jetën. Dhe më vjen mirë. Si nga ligji i Zotit, edhe nga ana mjekësore. Keni qenë përdorus i rregullt i pijeve alkoolike? Jo, nuk kam asnjë, po dhe kjo bashkëshortja ime, Tesa Beqiri, më thonte Namike se kjo është nga kështu folin në kuksi, më thonte që Namike se ti sa të heqë, ishe i alkoolit, ty nuk bën mirë. Kisha shkuar te mjeku, pa thonë më spi alkool. Po, të mu i thoshe, pëse ti e pi, po thonë e pi së ma shumë. Ti vendose të li alkoholi kur mbete i vetëm, edhe partnerja e dy të la. Me thonë drejt, me njësë që nga e para, se unë me ishë bashkëshorten, zojnë Lindita Qivalia, edhe unë i kam pas fajt, vetëm nga alkoholi. Ti sot je këtu në studio, me mua së bashku, do na i tregosh dhe rrëfesh gjithë historinë, por fillimisht më lejo të jap një material, një kronikë të shkurtër që gazetari Cleo Bello ka përgatitur dhe për teleshikuesit që ata të njihen me historinë dhe uroj dhe shpresoj që partnerja e fundit e zotit Namik Beqiri, zonja Kujtesa Beqiri the, emri të na ndjeki, të reagoj pasi ai ka ardhur sot në emision vetëm për atë. E ndjekim kronikën dhe rikthehemi. Është baba i tre fëmijëve nga dy martesa të dështuara, por sot ka përfunduar i vetëm. Namik Beqiri, i penduar për gabimet e së shkuarës, vendos të rrëfehet sot pa dorashka. Mësues në profesion, por që fatkeqësisht zgjati vetëm pak vite, ishte i ri kur ra prej alkoolit, varësia i shkatroi jetën akademike dhe atë familjare. Namik Beqiri përfundoi pas hekurave, ku një ditë në gjendje të dehur dhunoi bashkëshorten dhe vajzën. Vuajtja e dënimit ishte më e madhe kur i komunikuan dhe shkarkimin nga shkolla ku jepte mësim. Divorci e ndau nga djali dhe vajza, fëmijët u rritën nga nëna dhe refuzuan të takonin babain. Familja i qëndroi pranë dhe vetes i dha një mundësi të dytë, t'ia niste nga e para. Me shkuesi u njoh me një vajzë nga Kuksi, ku nga kjo martesë erdhi në jetë vajza e tij e dytë. Nuk do të zjaste shumë dhe Namiku i rikthye vesit të vjetër. I dehur debatonte me partneren e dytë, xhelozia e tepruar dhe dhuna psikologjike bëri që nëna të largoi përfundimisht nga shtëpia me vajzën e mitur. Kan kaluar 6 muaj dhe Namik Beqiri nuk ka asnjë informacion ku jetojnë nënë e bi dhe pse ka të vështirë të pranoj divorcin e dytë. E vetmja me rrugë i ka mbetur t'i kërkoj falje publike dhe rikthimin e saj me vajzën në shtëpi. Kjo është historia e 53 vjeçarit Namik Beqiri, dashur miq, që sot do rrëfehet ky baba në studion e emisionit Pa Gjurmë. Nuk e di nëse më lejon, unë dua ta nis me martesën e parë.
Ju keni qenë i martuar dhe nga ju martesë keni sjell një dy fëmijë. Dy fëmijë, një vajzë dhe një djalë. Vajza është e martuar. A fëmijët nga martesa e parë janë të mëdhenj? Po. Çfarë moshe kanë? Moshe madhore, janë të dy tani. Vajza ka dy vajza. Je bërë gjysh. Është e martuar, po gjysh, faleminderit. Me jetë i kesh, një pritë e besat. Faleminderit. Dhe djali është moshë 22, 23 vjeçare, po kemi pas një fjalë kontakte, se folje, po me ata, edhe me ata nuk kam folur dhe nuk kam që prindarjes me nënën e tyre. Po, me nënën dhe me gjyshen dhe me gjyshen, me fjalë me nënën dhe me babajnë tim të ndjerë. I ftuam, thanë që nuk erdhën. Sa ko u bëj që nuk e asnjë kontakti me djalin dhe vajzën? Po, sa në dy, precisht 5 vjetë. 5 vite. As nuk i ke parë, as nuk di se çfarë ka ndodhur me. Nuk i kam parë vetëm në Facebook, më fjalë djalin. Që i kontrollon nëpërmjet Facebookut. Telefon tjetër, as nuk më thjesht kam as pasi nuk e as po. As kam folur. As kam folur. Qartë, e kuptoj, një babaj që mundohet nëpërmjet rrjeteve sociale të gjejë ndonjë foto të fëmijëve. Po, nëpërmjet njerëzve më fjalën ka thonë që kujt i je, na ngjyhet. Edhe kjo bashortja ime, Tesa nuk ma thonë gjë për fëmijët që mos i takon nga martesa e parë. Por ndalimit e martesa e parë për ta kuptuar qartë çfarë ndodhi, pse nuk funksionoi, sepse keni qëndruar bashkë 21 vite dhe i dhat fund pas 21 viteve. Ne tani për një jetë më të mirë ne erdhëm dhe ndërtuam një banesë të vogël në vitin 2008-2010. Shkodër. Lajë Shkodër, rruga. Ju keni jetuar në zonën e Dajtit. Po, dhe zbritët në Shkodër. Panes, aty, edhe aty më sënë edhe, nuk them se unë kishë falë, një fjalë nga pijet alkoholike, i taj i panoj. Kur ishe përdëru si alkoholit? Qfar moshe nise ti ishe përdëru si alkoholit? Pa, nuk kam se kam qenë i shumë, me thënë drejt, po, si të rrit, që në atë kohë, ishim, po, edhe nga anë miksore, ma ka pas në lua, rëpsisht miksia. Por ti vazhdoj e pije. Edhe pse mjekët... Pije, për nuk ma dronda, edhe vetëm kjo bashkëshortja e kujtesës që më ka thonë, që kjo thëtë bëse bep që unë e largohë përvëndimisht, që nuk e... Ju keni qenë mësues, keni dhe në mësim. Po, asim tak, po, afer... Ndo shta me pyetjen që do të bëj, do vendosësh në siklet. Po, jo, jo, absolutisht. Nuk është e lishme një mësues me nxënës të siklit të ullët, tjetë përdëru si alkoholit. Me thonë drejt, ku ishin në shkollë, nuk kam asë pi. Në asha mund pisha, për nuk kam asë asha. E konsumua në orët e pas ditës? Pa, unë kam në rrush shumë drejtora shkollës, dorë, njës, unë 2001 e pata edhe në prokuritarë komune, tajtë, në prokuritarë Nikol Lesin, që falendroj shumë, po, nuk ma dronë dhe me fjallë. E kuptoj, ndoshta ti ke pasur shumë ëndra si i ri, por alkoholi të pas ka shkatruar në të gjitha llojet e drejtimeve. Të ka ndërprerë dhe ëndrat për karrierë, por të ka shkatruar dhe familjen, sa po kuptoj. Ne jo, të disen dhe shumë... Në momentin që ti ke qenë përdoru si alkoholi, dhe flasim që ti për martesën e parë, pa kaluar të martesa e dytë, namik, në efektin alkoholi, ti ke ushtruar ndo njerë dhunë të bashkëshortja e parë të fëmijët? Pa, kam ushtru. Ke ushtruar dhunë? Me alkoholi. Të bashkëshortja, të ishë bashkëshortja në fjallë Lindita. Lindita që është bashkëshortja e parë, po? Edhe, ma në punë nga baba, prapë me alkoholi të vajzë. Ke punuar dhe vajzën? Ma shumë i kërkët me desë orëtës. Sa vjeç ka qenë vajza? 16-17. Nuk logjikoi asgjë kur ishte në efektin alkoolit dhe... Falënderoj Zotin që ka shpëtu. Ashtoj kërkoj shumë ndjes. Ju keni bërë dy herë burg? Dy herë. Në momenti që ti ushtrove dhunë për erë të parë, të gruaja jote e para, atë ka denoncua në polici. Të nëndësoj, mori urdhë në mbrojtje një herë, fali, të lëroj, mora dytin. Sa u dënove herë në parë? Tre muaj burg. Tre muaj burg. Në momenti që ti re në burg, që në atë moment përfundoj martesa e parë, apo u ktheve sërish të gruaja, apo as dalis nga burgu? U ktheve të bashortja, edhe kam shkuar vetë në shpi, edhe falendroj. Vajzën e madhe shumë, Ortianën,
pyka, se ajo është e para që më pranojnë në banesë. Ishe i penduar? Maksimum. Besoj ke kërkuar falje për gjithë shka? Pendes, ajo është e para që... Pa përsi se më kësha bërë gabim nda e saj, ajo... Nuk të divorcoj në atë moment, nuk të ndau në atë moment. Por kjo pendesa jote, kjo falja jote, nuk zjati shumë. Ti sërish ju ktheve alkoolit dhe ngrite dorën, nda i vajzës për herë të dytë. Unë alkoolin e kam lënë, mi fjallë që se kam dalë nga burgo, burgo kur lejonte, kam lënë rrepsisht, edhe shkoj gjati afër 3 vjetë, që nuk pi alkoolin. Por pse ju riktheve? Pastaj, do të ndalim po ke qështja e ishë bashortës. Qështja këtu kaloi nga qështja alkoholit, kaloi të qështja e banesës. Baba im, i ndjerë, bëri vektaklerim të banesës. Pas dy jave, bëri edhe ishë bashortja vektaklerim. Për qëfar? Për banesën e shpis, një kaqë. Për të legalizuar. Për legalizimin? Po, në thonë sa, deklarimin e shpis. Po, pa dalë të prona, do flasim dhe për pronën. Oke, mi, falin, kërkojnë djesë. Jo, mos kërkojnë djesë, ne imi këtu në studio për të diskutuar. Ndërko, më lejo të pyes dhe zonjë Nexhi, jemi vetëm në fillim të historisë, pa dorashka, po i tërgonë të gjitha, i penduar. Po. Alkoli ka shkatëruar gjithçka. Karierën e hoqën nga puna si mësues, ra në burë për shkak të dhunës në familje, por të regonë që prap ju riktheva alkoolit, gritidorët dhe nda i vajzës, dhe kjo e fundit e denoncoj. Ndoshta nuk e tha ta mamë, sepse tha pjesën që ambasidorët nga burë kuj vajza ju priti. Po. Ishtë ajo që hapi derën? Në atë kohë ju e kishtë u shtruar dhunën dhe e saj, dhe ajo ju denoncoj për herë të dytë? Po, ajo... Aty deshe me dalën. Po. Nga këto deklarimit që thasho. Po. Tani u burgën e dytë, unë e kam bërë kotë. Pse kotë? Kusht të denoncoj për e të dytë? Vajza, unë me nanën e ndjerë rria të banesën fshatë. Po është erdi babaj. Po me gruan ishë ndarë në ato kohë? Jo, nuk ishë ndarë. Nuk ishë ndarë, po. Nuk ishë ndarë. Edhe erdi babajen të qëndroj disa muaj, këto i ikën të 28. Kush? Ishë gruje bashkë me dy fëminjët. Ikën ati, tu unë jë themë publikisht, nuk kapë se të bëja skalzime penale si që. Tu është ushtruar një dhunë familjarë të mi i mi fjalë, të motës time, a gjere doka, që e përshëndes, dhe në zodi shne dhe fëqi, bashkë me familje. Aty, ta shkuar masaj... Kanë shku këta vajza, më ka marrë mu nusja bashortja e lajt i shgruës, e Risa, e përshëndes shumë, e felendroj për se më shqis, sepse më ka majtë dy fëmijët, me bukë, që e fjuar. Që ta kuptojmë qartë, sepse, zëtina, mi përshkak të emocioneve dhe nuk mundesh do të shpjegosh historinë. E shpjegoj. Jo, ta kuptojmë ne, ndoshta ne nuk e kuptojmë qartë mënyrën se ti e shpjegon. Në momenti që nisi kjo proces i legalizimit të shtëpis, pse ti undave nga gruaja, ajo i ku të njërzit e saj, ti qëndrove më vete. Kishin nisur konflikte mes jush? Falë, një sekundë, do me ndalë ku ka pranuar vajza në burgën e partë e shpia. Po. A kupto? Po pra, ti dole nga burgu dhe vajza ka hapi derën. Ka ardhë motra ime bashkë me familjarët e vetë, për të... Kërë ushqimë, ose për të vizituar babën e vetë, o gjyshin, o vjerën, nukët. Aty, të kanë ardhë, edhe këto jenë përbalë të dy palët. Edhe babajin, me vajzën e vetë me familjarët, edhe ishë bashkëshorët e lindita bashkë me fëmijët. Po. Tu, një pika qeni deur, me gjithdoka, nuk kam marrë. E qartë, për shfarë këndodhë, në atë këmë gjarë? Aty është bërë konflikti. Po për qëfar ka pasur konflikt motra me nusën tënde dhe me babajnë tënde? Këto jënë dhënumër. Pse? Jënë dhënumër pëse mi fjallë që ishë bashkëshorte, si që më kanë thonë mund. E qartë? Po. Mere babën edhe qoje më fshatë, që më kanë thonë. Motra juaj? E kështë thënë këtë gjë? Po. Motra... Jo, i ka thënë... Jo, ishë bashkëshorte. Kala i gruas, ishë bashkëshorte. Ishë bashkëshorte. Mere babën e quajmë fshat. I ka thënë punatës, e qartë, e kuptojtë. Po, mund të jemi pak më të qartë, për lutëm. Për njërësi që nga dëgjojnë, duhet jemi pak më të qartë. Oke, po. Ju bët një shpi në shkollës,
dhe ju tha që ju jetonin me nënë lartë, kurse baba i zbriti, tani duhet të rinte nusja ke shtëpia në Shkozë. Okay. Pse u bë kjo ndarje? Çfarë problemi? Ishit të ndarë në atë moment ju asi? Jo, nuk ishim të ndarë. Patër, pse nuk ju jetonit ju me gruan tuaj dhe fëmijët? Në shtëpinë e Shkozës, pse nuk jetonit bashkë? Du me dalë te... Dhuna. Te dhuna? Që ndodhi dhe gjithë familje mori, gjithë familje mori... Pse nuk jetonin bashkë? Pse e babaj, tani kishë ardhur këtu në Shkozë, dhe nuk rinte e ke shtëpia e vetë, atje ku shtëpia e prindërit? Ishë pashorti i mori urdhën mbrojtje e babës, ndjerë. Po pse jetonte aty babai tani? Jetonte se ky e pa të bërë me veterinë. A, do më thonë, sipas që shprehun sa, babai juaj pretendon se atë shtëpi e ka ndërtuar babai. Po, e ka ndërtuar. Edhe ju nuk, po ai e ka ndërtuar? To janë kontributet e familjes. Po tani, më thon drejt, kjo është në proces vegetalerimi, por gjykata rregullore këtë e ka ndarë. Ish bashkëtorë, babai i ndjer e ka ngjimu, edhe është në gjukatën e apelit. E qartë. Me kjo shtëpi e kujt ishte? Faktikisht, do më të për të... Ne e më të babaj të babaj kush kontriboj? Kjo është në gjukatën e apelit. Po ju më jo, kush kontriboj? Ju e dini shumir se ju jeni person që keni jetuar. Për ndërtimin e shtëpis. Kush kontriboj? Kush pagoj lekët për atë shtëpi? Ashtë në për që nuk... Por e lëmë prona, e lëmë prona dhe mos të diskutohet. Jo, jo, bëri, edhe ishë pashorte, bëri vektelerin, dy jam brapa. E qartë, zotin amik, të lutem, ndalemi tani, e kuptova, konflikti nisi jo vetëm ti që ishe një person që pije alkohol dhe dhunoje gruan, por nisën konflikte në familje mes ish gruas tënde dhe babaj tënd. Por ti për herë të dytë, pse përfundove në burg? Sepse ka qenë vajza juaj që ju ka denoncuar? Aty deshëm me dalë, pa aty, më falet, edhe tani, to jenë dhunuar, dy palën, si që shtetë, i morën urdhën bëjtë e babaj. Ishë nusja me babaj dhe motron tuaj. Aty më ka marë inspektori zonës i policis, nuk e di ashtë tani Gek Qokaj, shef Gek Qokaj e përshëndesë dhe në të shumë në shumë. Po, mos i përmëndim gjithemra, falë se më ka marë në telefon, në amiku ku jem ka thonë mu dha, më thashtë janë të shpije me nanën. Por, të lutem, sepse koha fluturonë, dhe nuk emi shumë koha, ikon koha në transmitim, por të lutem, përshëndrohu në amik. Pse përfundove për herë të dytë në burg? Sepse ti për herë të dytë në burg je dënuar sërish për dhunë në familje, dhe ka qenë vajza që t'ka denoncuar. Oke, po. Ka ndodhë kjo njëjarje, ti e ke dhunuar vajzën? Absolutisht zero. Burgën, edhe, du t'a kërkoj. Se e bërë burgën për e të dytë? E bërë përsy se motra ime më më tha, po pata më si i tha thuj sa, orte sa, që të trejshin denoncimi. Unë kam zbrit, aja ka qenë të stacioni uzinës Shkozë, edhe kam zbrit dhe nga autobuse, orte si je, o pape e mje, mje. Ka thënë halë, ta që 300 rëndë. Ti e, ti që kemë atëm, thë mu. Vajza. Ajo, bëni mu. Ajo të denoncoj. Ka shtyrë familjarë, mesene, atë të më ka thëmë. Nga këtë moment, që ti re në burë për erë të dytë, sa u dënove? 3 mujë formës prerë, 2 mujë 18 ditë. Pasi të le nga burgu, nusja me fëmijët i kështë e ikur besoj. Nuk të priti ma si bashkëshortë. Ja, nuk priti. To ishin në banes, mëse nuk priti. Edhe babën e këshin në djerë në urdhën mbrojtje. Sot ku jetojnë fëmijët e tu dhe bashkëshortja e të e parë? Te ka jo banes? Po, djali në ishë bashkëshortën, aty jetojnë. Kusë të bazës e martuar? E qartë, ti dole nga burgu ku shkope? Shkope të banesë në fshatë. Te banesa në fshat, dhe ndërkohë nisi procedura e ndarjes, e divorcit, dhe ju ndatë është bërë dhe ndarje pasuris besoj, përderisa zonja vazhdo në të qëndrojnë atë shtëpi. Nuk është ndarë akoma. Është në proces. Është proces me gjyhtarë Marcela Dervishi, kam... Por nga momenti që ti undave, e kuptoj, nga momenti që ti undave, ti nuk pate kontakte më as me dy fëmijet e tu, as me vajzën, as me djalin. Tani kontakte, mi fjallë, aty kjo hapi... Mi fjallë gjyë divorci. Po, divorci ndodhi. Kjo, mi fjallë, kjo ishë bashkëshortja tonte që më dëndajmi, do të dëmërcojmi, unë gjithë një të shë që jo, jo, jo. Seansa fundit, e kuptoj, divorci ndodhi, gjukata vendosi në darje tuaj, ti shkove në fshatë për tjetuar, dhe tek banesa në Shkozë jetoj, ishë nusja juaj me dy fëmijët. Po, po, me dy fëmijët. Por, përgjatë, viteve që kaluan pas, ti takove ndo njerë fëmijet? Fëmijet o jam takuar vetëm në gjukatë, mi fjallë. Ata kanë refuzuar të takojnë? Për djallin një nuk kam që me thonë, sepse ishë i mitur, një la ishë pashortës. Mi fjallë, mu isha pa punë, kisha edhe dëtorime.
Po, gjykata ka vendosur për ty që ose fëmijët ka qenë në moshë dhe detyrimin ushqimor. Pasi me këto u shkëputa. A pagove ndonjëherë detyrim ushqimor ndaj fëmijëve? Kam paguar pak, me thënë drejt. Pak. Nuk kisha mundësi, sepse un krijova një jetë. Nuk ishe mirë të krijosh me fjalë, po më se. Jo, jeta vazhdon. Po, jeta vazhdon, ishi detyruar, nuk i dërguam dhe njerëz familjar me fjalë se ishte shtër, nuk pranoj. Çfarë viti u ndave me gruan e parë? 2015. 2015. Citatën, kujtë se kam aty. E qartë. Si vazhdoi jeta juaj pas vitit 2015? Ti u ngjite lart në fshat, në zonën e Dajtit dhe jetoje aty me prindrit e tu. Me në mjetës, aty motra ime, po kjo motra ime, Xhe Doka. Pash me motrën e e kësaj bashortes, edhe daja, daj gjabit tota, edhe mota kësaj me janë adomi, edhe në bashkë me kushinë tjetër, në gjithë këtë bashorten e dytë, me nërëmjësimi, janë, ose shkesë. E qartë, me shkuesi. Dhe këshu të prezentuan me zonjën Kujtesa Beqiri. Beqiri, po. Qëfar viti u martove me Kujtesën? 8 vjetë martesë. Keni 8 vite martesë. Si kanë qënë këto 8 vite martesë, pëse keni sjell një edhe një vajzë, që sa vjeç është vajza? Është 7 për 8. 7 për 8, e qartë, ka ardhur që në fillim të martesës. Si ka qënë jeta jote në këto 7 vite? Tani, ne morëm një banesë, po me qëra, jo ke kjo banesë, morëm aty jetum, 4 vjetë, 5 vjetë, mirë, që gjithdo qipë, gjithdo familje ka, mos marveshje, i që shtek. Por, pëse lindën mos marveshjet me duan e dytë? Kjo mos marveshje, kjo ndodhi që vitin e kaluar, në dasëm të motrës, të bashortës të Kujtesës, nga pjetë alkoholike, shumë. Ti pive sërisht alkohol, dhe qëfar bërja të ditë të dasëm? Kam fënduar, si që unë atë të natë nuk kam bajtë në mendë, kam qenë... Kesh katruar dasmën? Kam ik, jo ja, dasmën nuk ma shurë, kam e fënduar vetëm nusën. Ajo i kam thonë, hajtë, thashtë, unë jam i dehur, thashtë, po demi, thashtë, po patë mundësi, thashtë, hajtë, që atë dyrë të makina, thashtë, ka dhe punën e tyke të pronaja Blejna Farm, që e përshëndes shumë, në respekte, i familje shumë e mërkullushme, dhe e tha nuk vjetho, aty doli miku, ta pëse po ikë më mikë, ta? E qenit dhe deur, ke bërdi shka tjetër, ke dhunuar? Po, aty ka qenu, sa shkam lënë këtë në rakisë aty, sa shumë? Ke dhunuar dikë? Jo, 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 jo. Nuk e dhunuar. Absolutisht, absolutisht zero. Do shta zoti nami, kjo 53 vjeçar. Zero. Po i tërgon të gjitha. Zero, zero, zero. Po i tërgon të gjitha, qëfar ka bërë. Por partnerit e ti nuk pas kam faj. Partneria dytë ka ikur, ajo në dasëm në motrës ditën më të gëzushme për familjen e saj, bashorti i dehur, ka bërë veprime që a i thotë unë nuk bajnë mund të asgjës qëfar kam bërë. Ne atë sot do e marim në telefon, edhe unë e kam të vështirë qëfar ti kërkoj sot asaj zonja. Tani e kuptoj dhe më mirë se gjithë të thotë për ato gra që kanë burat të cilët nuk kam përgjegjësin për të organizuar jetën bashortore dhe familjare. Zoti ka falë nga martesa e parë dy fëmijë, tani vajza është martuar. Dhe nuk e di se si ndjehet ky baba, më falë që po ta them, që nuk je në martesën e vajzës. Sepse, në qofë se e korrekt një lidhje, të paktën dhe kur ndahesh, në ditën që e martohet, duhet jesh prezent. Ose duhet shkosh të aurosh, ose qofë se e këtë vështirë të shkosh ke njërëzit e grua sepse e ndarë me shërë, po të paktën duhet përjetosh një gëzim dhe ti aty ku jeton, edhe me nënën tënde, e tëra mund bësh një fejtë sepse është vajza jote. Dhe më thonë, nuk e di ata që digjojnë, po dhe ti vetë kërë analizonë thellë këtë gjë, si mundet ti kryosh vetës ka shumë probleme, si mundet ke dy fëmijë si drita dhe ti nuk i gëzon dot, pikërisht për gotën e rakis. Edhe ashtu si shkoj, ti ndosha ke kontribuar dhe ke shpia ku jeton, ishë bashkëshortja e parë, bashkë me dy fëmijë, tani vetëm e djalin, për ja që për ka shumë probleme ti asuk e gëzon dote, edhe ato kontribut që mund të keshë dhënë atë shpi. Shumirë se janë fëmijët e tu, nuk janë fëmijë të huaj, shu që dhe ata ta gëzojnë atë gjoj, dhe djali juaj, dhe ajtë martohet, por ama, kur fillon një lidhje tjetë, përsa një martesë të dytë, nuk duhet përsëritësht të njëjtë një histori. Unë po e diskutoj jo thjesht personalisht për ju, sepse ju vetë vendosë. Por, ne flasim, sepse
ndoshta si ky rast ka pa fund të raste. Pak ditë më parë, pikërisht një njerëz që pinte drogë, i vuri benzinës bashkëshortes vete, cila nuk ishte dakord me një njerëz të tillë. Tani për para ndoshta s'kan guxuar, tani bëjnë dhe gjëra të tilla që janë të tmerrshme, janë fatale. Por dhe që t'ja, si thua, t'ja prishësh jetën, një grua kujtesës që ju keni tani, ke dhe një fëmijë me të, edhe t'ja prishësh dhe asaj jetën, basi t'ja prishësh të parës, t'ja prishësh jetën fëmijës 7 vjeqë, si t'ja prishësh dy të tjerve me gruan tjetër, mua më duke se është një munges për gjëjësie e theksuar. Ose, kërko me zëmër t'apur, si thua, me dorën e shtrirë gruas që të lutem si mundet unë të shkëputem nga kjo gjë. Çfarë mund të bëjmë bashkë për hir edhe të fëmisë që kemi. Por jo këshu me i ka që mund i letësi. Në qofë se ju thatë që nuk keni fut në alkohol këto tre vjetë. Faktikisht edhe me grua... Po jo, jo, po me këtë bashkëshorten e dytë. Ju thoni që për atë jeni darë, ajo për ndaj ka ikur. Si e me ndonë? Ajo ka ikur vetëm nga një fjerë dhune psikologike. Që i ushtroj e ti. Qëfar dhune psikologi? Po ju thatë që nuk përdojnë mora ki. Kleo gazetari më thaj që ka konsumuar me ty një bisë shumë të gjatë. Vite në kaluar. Ka një vit që është ndarë. Ka një vit që është ndarë, zonja Nexhi, dhe ka një vit që e ka lënë alkoholin. Por vendosi të lindë alkoholin kur shkatëroj gjithë shka. Ndoshta, jo, më falë në motrë atënë. Më falë, ndoshta. Jo, të lutem. Edhe më të keme fëntuar me pi alkoholike. E di shumë mirë. Zotë dinamikë. Më pa pi alkoholike. Më ka thënë Kleo që ke qënë dhe gjeloz nda i saj. Dhe kjo ka qënë një shkak që atë e ka mërzitur shumë. Gjeloz, gjelozi ka ishte madhe për qëfar? Po, aty, jo se ishte unë gjeloz, në ratë parë ishte ajo gjeloz, edhe sot e gjithinë ajo shumë gjeloz. Nësë ajo të kalonë, ajo mund të gjelozoj më për ty? Më palesërën, se ajo tonte, unë kur pi alkohol, më fajnë e kisha unë. Po? Një tani një gote, dhe ishë gruja, se më fjallë... A shu dyshon të ajo? U i thoshe, i kam asonu vetë, malkojnë, pa, malkojnë, pa. Po t'i ka shkuar, fajnë? Ja, ja, mund... Po pse do i t'a bëje gjeloze atë? Po... Që ishe kjo formë? Ashtu ja thoshte... Ashtu thonë në alkoholi, pa, në në gjithë qive, që të hemë të një. Pa, kjo... Kjo është gabimim, pa. Pra, ti ku konsumuje alkohol, e bëje që të gjelozonte, duke i thonë që unë do shkojt e grua e parë, për kjo nuk është fare normale. Realisht. Mirë, qëfar ndodhi pas dasmës? I dehur, ike nga dasma, qëfar ndodhi mes te edhe kujtesës? Aty, pas taj, ne morëm dy pajtus. Pse? Ajo vendosi mos të ktheshme në shtëpi, pas asaj ngjarje? Po, aty ke një fjallë të banonit e banesa me qëra. Aja iku të 20 vetë. Aty... Mori këj miko e mu. Më falë që ndërprej, zotin amik, nuk e një fare kujtesën, edhe ty nuk të njofë, për erë të parë këtu po të takoj. Por rruga më i mirë që ka bërë, është që ka marë vajzën dhe ka ikur të pritit e saj. Shumë mirë, shumë mirë. Pavërsi se ne jemi këtu në studio dhe unë nuk e di, zonja Nexhi, sot, se si të da telefonoja të zonjë dhe ti them që ktheu të bashkëshor të jotë, t'ja kërkojmë të ndërmjecim, edhe pse namiku këtu është totalisht i sinqert në gjithë shka. E thashë në fillim, pa dorashka, po të rgonë gjithë shka. Po, namik, ajo mori gocën dhe iku. Mori gocën dhe iku. Pastaj, mu mori miku në telefon. Kur temi miku kush, baba i saj? Vjeri një fjallë, ose baba i dy një fjallë. Po, vjeri. Si jesë, si kalonë, thë, shukësho, thë, mund mashë, thë pak, thë, pash me bashkën e mos, shkesin edhe motën, thë mund vini. Ishim i tavalinë, kemi qëllu aty bashkë me motën time. Po, ti kërkove që ajë të rikëthej sërisht e ty? Kërkove kjo, thë, shukësho, thë, këmi ma betë, thë, në ke fëndu. Thë është hajte, nuk erdhëm. Ikëm shatë pasaj, mora një pinë tim, është dhe imam, shati, mësim ta i zote, mi fjallë. E qartë. Bashë me imikun e vetë, dhe Shamir Kalaj, që i përshëndes shumë, dhe nga misin e juve, edhe erdhëm, të tre, shkumë aty, e morëm telefon, po dhe presë, kanë bërë maksimum, nga pajtuar. Bërë rolin e ndërmjecusi dhe ju pajtuar. Po, pajtuar. Po, dhe kështu kujtesa merë vajzën dhe rikëthejt në shtëpi. Po, rikëthejt në shtëpi, edhe... Ti i kërkove falje, besoj. Normalisht. I premtove që s'do bëje ma asgjë. Po, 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 i kam falje edhe në emret sotit, mi fjallët, të gjithët, shëmijës. Por, qëfar ndodhi më pas? Më pas,
Tani, kjo, tani, ku erdi me pas qëndrum aty, tha, unë sa këto, tha, nuk më rritë, thamë, me qëra, tha, japonese. Pse më kujtes nuk rritë, nuk më ndritë, tha. Po mirë, tha shumë, po nuk më rritë, tha shumë, o gjerë me qëra tjetë, tha shumë, ose shpijem shkollës, ose pshat, mund të asheja, si më asje që është, tha shumë, kur dali, ku më përshite, tha shumë, nuk më të ashe shpijem, tha shumë, tha t'japen. E qartë, e kuptoj. Nuk është rënua, e kuptoj, e kam më mbajt edhe me këtë bashkëshorten, kujtesën. Po, edhe në shkollës, është gjykat tapeli, nuk kam se... Ajo shpi në shkollës, nuk është thjeshtë e juaj, është edhe bashkëshorte, si bashkëshorte. Kështu që ju gjysmën e saj keni, sa si përfaqe ka ajo? Ajo 45 metra katrore. Është gjitha? Po, unë ashtu... Po, ajo njërë do të mbaj dhe, normalisht që prioritet do ketë... Pra, ti po të rëgohë që kujtesa të kërkoj të vinit e këshpia ku jeton e gruaja e parë, të meri tia të shpi. Unë thonë të kjo, unë du i shpi, të njëse unë nuk përrim do të këtu me qëra më dhe du shpi, tha. Po? Tha shumë mos ditojme, tha se... 2009, vendimi gjukatës të banesë shkollës është me datë 27-29-2019. Pra, ti prej të marrë e i proces gjysor. Po, dhe zjati vetimus për 3 vjetë. E qartë, të lutem tani të imi të sinqertë. Në 25 metra katror, dhe kur të legalizohet, dhe kur të bëhet pjesimi pasuris, ju mund të takoj 22.5 metra katror, po ju nuk do rini aty. Njëri do të mbaj. Se së mund të rini, do më thënë 25 metra katror, dy familje. Kështu që ose ajo do të ju api lekët ju gjysë më dhe të mbaj vetë, ose, do më thonë, ju do të ambani të djebë një gjysë me lekve. Por, ju së mund t'i premtoni kujtesës që është, do më thonë, jeton, ka fëmin 7 vjetë që tani të shikojmë sa të mbaroj gjysë që jetje, sepse e do jetoj gjdo ditë. Atër ju qëfar zgjidhe i afruat? Dhe, Mosaro, edhe te ka ju shpi jetoj fëmit e tu. Pa, prendaj. Pa, s'par. Dhe, qëfar ndodhi më pas? Pasaj, kjo, u isha më shatë, i kam më shato, tha, moj mu më telefon, tha, unë të t'marë, tha, robet, te eshe di thonë. Një të është meri, ku ti ti qësh? Ku ti qësh ti, thashe, më banjes me qëra, tha, unë të mi të qënë, tha, ki, më bëri zonë të babenë, të më ka thonë. Unë sot e që dinë, për zonë, nuk i di farë se ku jenë robet, e përgjithme. Herda poshu, i kështë marë robet, pas e i shkove, ti ishë banjesa qëra, gjusha pan mërate dhe në më bukurit që i përshëndes shumë, moshë. Se nuk më kanë thonë që ik, a ik vetë. Po, që ose ke paguar që ramë, pëse... Po, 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 nuk kam asë që jam ato. Se iku nusja? Pra iku, pëse ti nuk i prosove kërkesën që të kishit i shtëpi në qytet dhe ajo nuk do të jeton dhe në fshatë? Po, du shpi, nuk... Nuk patët konflikt? Jo, du shpi, thonë dhe, du shpi, du shpi, këto thonë dhe... Pra rifimi saj, për e rëtë dytë e këty, kërkoj një banes. Por ndërko, pati në një konflikt tjetër që do të thotë, ti abuzove sërisht me alkoholin, shkove në shtëpi, deur... Absolutisht farë, jo, absolutisht farë, absolutisht farë. Ajo ka ikur dhe kështu t'ive undave me të. Po, aty... Po nuk i kërkove një përgjigje? Jo, përgjigje kërkove këta. I thash, thash kujtes ku ki që rrubet. Absolutisht stonë dhe se legjoje. Jërë thonë i shpimi qëra, jërë thonë i tjerë. Shkove të akove këta, gjysh abonin, tha edhe ne tha nuk i dimë. Sot ku ka ikur kujtesa? Ke informacion t'i ku jeton sot aje me fëmijën e vetë? Me vajzën t'uaj? Unë, mota teta, thejmë nga kjo që me që e ka shkujt të urdin mbrojtës, ka thonë që u rikë të babi im. Pse ka kërë urdin mbrojtë? Kërë mori urdin mbrojtë? Aja ka mori urdin mbrojtë dhe tre, edhe tani me datë 03, ka mori urdin mbrojtë pra. Pse? Më nuk ka ardhë akome, se do vim komune, po. Por pse ka mori urdin mbrojtës? Aja ka mori një urdin mbrojtë. Unë e kam thënë dhe për para trupi gjikus, para në mje që e mori, të unë e kam pranu të adhunë psikologike, e kam pranu edhe ku dhe që shkuj. Si, edhe to... Pra, e kam marrë një urdhë mbrojtje për shka të dhunës psikologike që ju keni ushtruar? Të parë. Të dytën, tani kjo, i tha, trupi gjikus, i dhe digitar atletik, edhe i tha, je në dakord, tha, ka të bërë një gjo, tha, bashorti, tha, dërë tani me këtë... Afrë 20-21 ditë që urdin bërë disë parë. Jo, tha, keni vrejti, po t'i zotin në amiku? Jo, tha, s'këm, keni gjo. Jenë dakor të përbashdimin e urdit në mbrojtjes, tha? Po, tha, po t'i zotin bëqiri. Jo, tha, shumë. Po ju jetonit bashkë në një shpinë atë ko, apo ajo kishte ikur? Jo, jo, ikur, ajo unë kom ndetur të... E qartë, dhe sa ko u bë... Se ka lo ka shkolla ajo, dhe ta? Jo, duat për sa ko u bë nga momenti që ajo ka ikur nga shtëpia dhe është pa isur më këtë urdhë mbrojtje. Ajo,
Ajo bëu afër 6 muaj që ka ikur. Pra, ju edhe ka kërkuar dhe 6 muaj të tjerë urdhë mbrojtje. Jo, nuk ka kërkuar, ma fat shkurtër, ka kërkuar. Ju... 2 javë. Pra, ju keni ka urdhë mbrojtje 2 javë, po lera. Urdhë parë e kam aty në çantë. E kam mbaruar urdhën e parë të mbrojtjes dhe ke shkuar në gjykat që të zgjasë gjafatin e urdhit të mbrojtjes, prandaj ka pyetur, por gjykata nuk jep një vendim, një urdhër mbrojtje nëse nuk ka fakte, nëse nuk bindet që përsëri ka dhunë psikologjike, ka konflikt, ka rrezikshmëri për bashkëshorten e tjerë. Prandaj ka marrë urdhër të dy të mbrojtje. Po si mund ta marrë zonja Nexhi kur ajo kishte ikur nga shtëpia? Po atëherë ajo gjykatës i ka provuar që vazhdon ajo dhunë psikologjike nga ana e zotërisë, nga burri vet. Prandaj kërkuar në momentin që iku bashkëshortja nga shtëpia. Ti e ke marrë në telefon, e ke shqetësuar, jo, e ushtruar dhunë. Jo, ka thonë... Jo, po të pyes ty, më kthe ti përgjigje. Kuptoj më atë. Në momentin që ajo iku, mori rrobat, mori vajzën dhe iku. Mu tha... Jo, nuk po të pyes për trupi gjykus. Namik, më kthe përgjigje po të bëj unë. Në momentin që bashkëshortja jote iku nga shtëpia jote së bashku me vajzën 7 vjeç te prindit e saj. Ti e ke marrë në telefon, e ke shqetësuar? Absolutisht, absolutisht. Jo, kur të morit parën, po më fal. Unë para isha në fshat, mora mikun të imë telefonë, se mos mërë tha se jem ke puna. Mora mikun si jam vjerënë, mirë dhe po të mirë. Ka mos i thashë, me ma nëzjerë pak e... Bajzën të asha mojnë, po mërë mikë sa folë thë. Aty parë dy ditëve unë shkova, shkova të shpia. E, për shëndeta, si jem mika, jem mirë, se këshu, se... E qarë, e kuptoj, po? Qarë kërkom, thamë. Po herë dhe shumë. Herë dhe shtimë. I mirë, thëtë, jo, thëtë, kujtesë aty, thëtë, ka thonë, thëtë, që daje, thëtë. Mi fjallë, daje. Unë nuk kam grupër në daje, thëtë, unë kam... Si të ndaje, thëtë, si të ndaje. Jo, thëtë, u presë, thëtë, që gjojë që të vishë me nipin e me këta, aje, thëtë, të rejë. Arsyet e ti, thëtë, i ti. Vetëllë, si kuptoj që të vejnë gjithë familja. Jo, më falin sekundë, aty ku më mora forcët e policisë. Pse? I mora, sepse kam një mos marveshje, thash, me... Po që mos marveshje? Unë kruaja nuk do më tjetoj me ty, dhe i ka do fund martesë dhe bitë gjitha, ti e pranon që unë kam ushtruar dhunë psikologjike dhe ka jo... Këto i ka shumë rapë, kjo të ne? Po, kanë egzistuar, ti e pranove me gojën tënde. Normalisht, po, pse du të njoftosh policinë nëse gruaja s'do tjetoj më me ty? Po, mu së të rëkonde asë i gjo, ku kujen robët më me kisoshëm? A, ti kisha halë në robëve? Kujen robët, ku jeto? Ku tjetoj të ne? Po unë ikë ati, atë robët ati s'ka. Përse qatë ka marra jo kjo? I ka marrë gjithë robët e përgjithë. Si, qëfej robët? Komplet, me qëfej. Në të si, dhëm gjumi? Gjumi, komplet. Dhëm le gjumi të ka marra jo, kush e kështë blerë? Blerë të një, të janë robët e përgjithëshme. Po që si akë s'ka robët përgjithëshme. Më dëgjo pak, se më duket se do t'i fshesh gjëra. Jo, për zonë, kër vjen një studi televizion, që fëse ke ardhë, dhe kërkon dimën, në përmjet një emisioni, që e bëm, dhe bravo që e prezenton problemi. Por ama do t'jesh i sinqer dheri në fund. Asaj vajze, e cila bë grua e jote e dytë, është dhe mama e një vajze 7 vjeqe, vajzë ka, po e tjerë. Ti sot do t'i thuash që ti kërkosh të falur që t'kam bezdisu, t'kam dhunuar. Po, falj, i lënë të roba. Jo, po, jo ti tani të thuash që ku e ka quar ajo dollapin. Po, ajo jeton se ka dhe një fmi. Ti në qovë se je burë të mamë, puno, jepi lek që të rrisësh vajzën tënde, edhe e ndërto dhe ti jetën tënde. Tani, unë se kuptoj, duke se burimi gjithë këtë konflikti, nuk është thjeshtëpia, po është dhe përgjegjësia juaj për të mbajtur një grua, për të mbajtur fëmi, për ndërtuar jetën. Shumë përnderi i kam thonë. Si këta? I kam thonë që... Po që fa të bërë shti për shumë? Familja. Po se nami nëse qëfar të bërë e ti për familjen. Se ti deri tani së pëthua në i gjithë që unë kam bërë këtë për pjekje, kam marrë kaq rrogë, kam paguar shpenzimet, kam paguar qiran, vajzën e ja kam quar dhe këto 6 muaj që ka ikur, i kam dërguar gjdo muaj nga 200.000 lek që të ushi vajzën time, edhe të përbashkët që kemi. Pra a i ke bërë këto gjithë ti që e të thoi, po, shiko, ka patur një konflikt, po në gjithë e si është baba i vajzës, do të ndërtoj jetën prapë, do të fillojmë nga e para. Në më thëmë, në i studio, kur vjet, thuen gjëra konkrete, nuk fillon një sefikosh, takova mikun, mora nipin, që pun ka miku këtu, pun ka kujtesa, që ti e bëre grua të dytë. Edhe ju dhe vajza juaj. Tani, që fëse ke kërkuar një ndërmjetësim në i studio televizive, dhe kjo është ndërë për ty, është një shantë si matë, dhe duhet ta shfrytëzosh pozitivisht, në kuptimi që duhet i thuash asajt kam rënë qafë për këta, për këta, për këta, për këta, të lutem jep dhe një shantë.
që këshu shë thuen gjërat me zëmër të apur, jo këshu me, si të ashtë, je po i thashë shu e bëra këshu me justifikime, nuk ka justifikime. Folë troqë, qëfar kërkom nga kujtesa sot? Edhe ndosha gazetarja të limon. Nëse do të akishe kujtesën për balë, qëfar do i thoshe ti sot? Jo, motrë të jetë, një falendroj ju, po ndeshe me dalë vetëm kë kjo, nuk pëjlem që është në robët... Qëfar do i thoshe ti kujtesës? Mendoj që e ke për balë kujtesën, qëfar do i thuash? Kujtesa vetëm një kangil më shumë se ka marrë polici. Tu është prek më shumë. Na mikë, i lëmë të gjitha, se po shkojmë drejtë fundit, nëse ti kujtesën do të akishe për balë, ti ke ardhur këtu për t'i kërkuar falje asaj. Unë bashkoshtë të stime, të ndeshme dhe punëtore të palodhër, i kam kërkuar dhe i kërkoj falje dhe pëndes vetëm nga dhuna psikologike nga fyrjet, ama nga dhuna fizike që mu më ka shpifur, unë të më të edhe në gjukat, kjo është shumë e pafashtë. Ti kërkon që ajo të japi një shans tjetër? Normalisht, normalisht. Se du të japi ajo një shans tjetër kur ta ka dhë njëherë dhe ti prap nuk e sjellë mirë? Kjo nuk është se puna, unë thashtë njëherë për ato dy pajtusim, kjo një pimu të rojë. Po lirë më një pimu të vetë, ti vetë, shfar i prejtonë sot asaj nga kjo studio. Unë jam e sigur që kujtesa mund të në ndjeki. Po këto po të kërkoj pra, mund të thuash me zë të lartë dhe... I kam thonë edhe policia dhe në gjukatë dhe pëndes, asë ka mërë të pijë pijë alkoholike, asë ka mërë të fyrë më, asë më s'ki frikë fare. Vetëm mos më këtë ditë me urdhën mbrojtje më, se s'kam ku të ri, ku të ri. Ose në gjithë gjonë a jam prapë. Kuri ajo? Me dëshirë, e papajsaj. Ajo shkon të prepo dhe ti, që ajo të zgjidi punën e jetesës ty? Po dhe ti shkon ke babajot atër, ose merë me i qëra? Kjo është prapë, në është në mund të ndjeki, në studia juve. Prapë, një rëndhuj, në rrasë do rri bashkim, në rrasë nuk do, një forcë. I vazhdoni të dashuroni? Normalisht. E dashuroni? Po unë asë kam kërkuar, se nuk kam si të kërkoj. Ju nuk kërkon një darje, dhe psa e kërkon divorcin, ti nuk kërkon divorcin. Mirë, kemi arru koha të kalujmë në pak reklama, dhe do rithemi në pjesën e dytë, unë do bëjt të pa mundrën, realisht të zotin amik të marrë kujtesa Beqirin, partnerën të ndër të dytë, e cilat ka kërkuar divorc, ndoshta Zojani gjithë kërkuar dimën tënde për të folur me këtë zonë, ajo ka gjithë të drejtat... Ky mësoj që e dashuron, ky ka nevoj për të, se të dashurosh nuk mund të afyesh gruan. Nuk mund të ateni grosh. Se keni nevoj për të, po jo se dashuroni. Se në qo se dashuroni, nuk e fyën atë njeri. E vërtet. Jo, duhet kesh koncepti qartë. Ta din dhe të tjerën. Në qo se dashuroni njeri, sakrifikon për të, e do, i kryon mundësira. Jo, ti ndosha s'ke ku shkon dhe ke nevoj për një grua. Kajqë. Ja, thuaj. Thuaj e troq këtë gjënë. Nuk po them, unë nga kjo... A i pëthot që unë e dashuroj dhe nuk kam grua për të ndarë. E po e fyren. E dashuron, po e fyren e denigron. Se ka qënë përdërusi alkoholit. Se ka qënë përdërusi alkoholit dhe po i premton sot live që unë e kam lënë alkoholin dhe... O deshët ke mjetën. Nuk ka shantë më shumë. Kujtesa e njep më mirë së sa. Pa tjetër. Mirë, kalujmë në reklama dhe uroj dhe shpresoj që kujtesa Beqiri të na ketë ndjeku në të transmitim live dhe në pjesën e dytë, kur unë dhe i bje telefonit të saj, uroj që ajo të më përgjigjet. Reklama rikthehemi. Mirë dashurmish, jemi rikthyer në pjesën e dytë dhe vazhdoj të jemi në studio me 53 vjeçarin Amik Beqiri, i cili tregoi historinë e jetës së tij dhe kërkoi një ndjesë publike bashkëshortes zonjës kujtesa Beqiri dhe kërkon nga studio e emisionit pa gjurmë në bashkëpunim me juristen tonë Exhi Beqiri një ndërmjetësim që bashkëshortja t'i kthehet në shtëpi. E në fakt këtë vendim e merr ajo, nuk e marrim ne. Ne na ke vënë një rol të vështirë, domthonë zonjën Exhi të bëj rolin e ndërmjetësuses. Por, unë do e telefonoj në këto momente kujtesëm, gjithë një me shpresën që ajo do më përgjigjet, por është ajo që e merë këtë vendim. Që regjia të na i mundësoj një lidhje telefonike me partnerin e Amik Beqirit, kujtesëm, e cila u bëj një vit që ka ikur. 6 muaj. 6 muaj që është larguar dhe kërkon divorcin. Zilja po bie dhe presim që përshëndetje. Përshëndetje. Alo. Alo, përshëndetje.
Më falë që ju shqetësoj me kujtesa Beqirin flas? Po. Kujtesa, unë jam Odeta Dume, një gazetare nga emisioni Pa Gjurmë, të kërkoj ndjes që të shqetësoj në këtë telefonat. Unë jam në punë dhe nuk mund të flas. Vetëm 2 minuta dhe jo më shumë. Jo, nuk mund të flas, sepse jam në punë dhe jam shumë e zënë. E pa mundur, e kuptoj qëllimin, sa i thash që kush jam dhe... Pa Gjurmë, me njëherë... E kuptoj dhe... Duke që ajo... Në mënyrë absolute... Êshtë drejtë asaj? Ke shkuar ndonjë ke vendi punës? Për ta pritur kur ajo mbaron punën dhe të flasësh? Ka urdhër mbrojtje, nuk shkuar. A, pa je me urdhër mbrojtje? Êshtë pajisur me urdhër mbrojtje. Vendi punës dhe të shpia e papajta. Nuk shkuar atë. Kur mbaron urdhër mbrojtjes? Po të neve ka thënë në datë 2004, nuk e ka marë. Deri në fund të vitit 2004. U duk qartë në amik që nuk donë dhe të fliste dhe e pa mundur për të bërë një ndërmjetësim. Falë, deshe me thonë dhe këto, sepse nuk e ti, a nuk ka folë, nuk e ti, nuk kam që ta kozdoj për shenë që... Ajo mund tjetë në rrasë të punës, absolutisht, dhe s'ka pa turko të flasim, por si mua mu duk që nuk donë dhe të fliste, për isë të bërtetës. Tani, kjo është unë nga anë ime personale, tem që kjo unë nuk këti dhe ka unë akuz, ti që me thonë, se më mërë me thashtë të thejë në kanikë ato. Për mu jesë po marrua ta. Nirgji, ndoshta ne mundu përcilin dhe një mesaj, po. Unë e koptoj shumirë që ndoshta ajo dhe u gjëndë papritur, edhe përderësa thatë ju që vini nga emisioni Pa Gjurmë, ka shumë të qarë se qëfar probleme shtrajtojnë në këta emision të Report TV. Dhe me thënë, e ka në hatje në vetë dhe ndoshta duhet, si tuash, ta njohë dhe një reagimin e bashkëshortit vetë, të shikoj se qëfar ka ndryshuar të ka i, duke që një gjë publike, naturisht dhe përgjësia e saj, është e madhe. Pra ndaj dhe ndoshta preferon që ta rishikoj emisionin, të reflektoj nëse duhet t'japi një përgjigje të caktuar publike, ose të bëj një reagim, ose të vazhdoj ashtu si që ka menduar ajo. Mua më pëlqen shumë që ajo punon, siguron jetë në vetë, mendon për vajzën e vetë. Kjo është, dhe më ta një shëmbull i grave shqiptare. I pranon gjitha, është punëtore. Kjo është një shëmbull i grave që... E digjojmë zëjën e gjitë. Këto janë shëmbullit e mirë të grave shqiptare, të cilat kure shikojnë që nuk shkon një martesë, e zgjidhin martesën, kërkojnë urdhën mbrojtje, e zgjidhin martesën, kujdesen për fëmijë dhe nuk këtë situash, nuk e quajnë atë një traumë. Në qofë se në amiku në këtë emision televiziv spjegoj shumë gjëra ka jeta e vetë, kjo ishë një loj situash pendese. Ishte situash dhe një loj tjetre kërkes që të lutem kujtesa, rivendosu dhe njëherë në një martes të regull. Kështu që gjithë shka tani mbetet që ajo ta mendoje dhe njëherë, kanë dejtur ka gjvjetë, më thë përbën gati 8 vjetë me në amikun, ndoshta ka patur gjëra më të ronda dhe ajo është ende në situash përshqypjet negativet kaluara së vetë, por në qofë se shikon që ka gjëra pozitivit e kënjeri, ashtë më te për që është jë thjesht bashkëshorti saj, sëpse s'ka filluar akomat bë divorci, por është baba i fëmijëve, le ta mendoj dhe njerë, të reflektoj dhe njerë, koha për para është, kështu që e ka të drejtën e saj të vendosin nëse do të ribashkohet me në amikun, apo do të vazhdoj ashtu, do më të një jetën e vetë, si që ajo ka menduar. Zotin amik, po për vajzën nuk folën fare, vajzën e ke takuar, 7 vjeqë, në të 6 muaj që i ndarë? Nuk kam kontaktu në të inspektorin e zonës, gjukata, tha, e turdhën e mbozë i kishte, asë të lejon, asë të ndalon, tha, po... Jo, vajzën më të takosh. Po, në tila situata, ku në nëna pa iset në urdhën mbrojtje, babaj, ka të drejt takimi për... Nuk kalon, se urdhën mbrojtjes nuk kalon takimi, nuk ti që nësa. Ja, dëgjohë e zonjën e që për të amësuar... Në amiku duhet a kishtë e kërkuar këtë gjithë dhe në urdhën e partë mbrojtjes dhe në urdhën e dytë, po me siguri u s'kini marë fare avokatë.
Jo, vetë, edhe këtë jashtë dëshmitar, po ne, dhe të gjitha këto lidhen dhe me pagesat që do duhet bëjmë për avokatët e tjerë. Po duhet të kërkonte që ndoshta dhe e përcaktuar në vendimin gjyqësor të urdhit të mbrojtjes, sepse namiku s'ka ushtruar dhunë ndaj vajzës. Jo, nëse kishte rrezikshmëri, atëherë mamaja kërkon sepse ajo edhe ndaj partnerës, duhet fizike jo, urdhit mbrojtjes për dhunë psikologjike ishte. Gati e njëjta rrezikshmëri. Po, e njëjta padyshim. Po them se këto studie merret përmendim këtu më çonin me statistikë. Dhe më thënë, në qofë se do të kishte probleme të natyrës që ka ushtuar dhunë ndaj vajzës, atëre nëna që është përfaqësuesja ligjore, sepse fëmija është i mitur, kërkon urdhën mbrojtje, jo vetëm për vete, po dhe për fëmijë. Një gjë e tillë nuk ekziston. Në qofë se do kishte patur një avokat të mirë, do kishte kërkuar që aty të përcaktosh qartë, që kur do të takoj dhe vajzën dhe sa do rri me të. Kështu që në këtë rast, pavarësisht se polici i zonës i ka thënë që nuk është e përcaktuar në gjyq, derisa nuk është në vendimin e gjyqit, derisa nuk është ndaluar ka të drejtën për ta takuar. Kështu që nëpërmjet ndihmës, domethënë, ndoshta edhe të përmbarimit, sepse ai është të përmbarimore. Zyra përmbarimore ka dhe përfaqësues, ka dhe policët, ka dhe asistent social, ka dhe psikolog, dhe do të marrësh këtë urdhër mbrojtje, do të çosh ke përmbaruesit dhe thua të lutem, unë e respektoj vendimin që ti qëndroj larg bashkëortes time, po dua takim me vajzën. Kështu që ata do të ndërmjetësojnë që ti ta takosh vajzën. Qofse të pengon, atëre ke të drejtën që të kosh në gjukat me një kërkesë padi që sa herë. Por në qofse vajza refuzon të takojë babain, është vetëm 7 vjeç e mitur. Shikon, ka pasur raste, ka pasur raste që edhe vetë fëmijët refuzojnë. Sepse e para njërë që e ndjenë se ka një faj babaj vetë, e dyta në shumë raste një nga prindrit ndikon duke përpunuar që ja, a i është fajtori që në ndodhi kjo situatë vështirë, pra ndaj dhe përmbarimi ka dhe psikolog të cilët e përgatisin fëmijën, do më thonë që mardhënja me baban... Pra në të tjera situata, kur fëmija heziton të takoj babajnë, është i vogël, i mitur, duhet këtë pa tjetër psikolog, nga zyra përmbarimore, por të realizuar kjo takim. Ndo njerë pa le dëmtuar, si që rastin amiku, që kojnë direkt në polici. Edhe kanë vetëm ato urdhën e mbrojtjes. Nuk është pikërisht policia që tani do marri namikun dhe vetë kërkoj dhe atje, do më thënë, vajzën si do takohen. Përmbarimi është, do më thënë, institucioni që njihet me ligj, institucioni shtetëror në sistemin e drejtësisë që merret me ekzekutimin e vendimeve gjyqësore. Kështu që ta kërkoj një gjë të tillë dhe ta takoj në mënyrë dhe kjo ndoshta do influencoj pozitivisht për një rivendosje të marrëdhënieve nëse ka një mundësi që kujtesa të ribashkohet me... Unë uroj dhe shpresoj që të atakosh sa më shpejt vajzën, nëse i ka ardhur fundi kësaj martese dhe kujtesa ka vendosur t'i japi fundi, i drejtohet gjykatës, duhet ta pranosh edhe të divorcë të dytë. Unë përdesën për dhunë psikologjike e kam pranuar dhe pranoj për para... Por duhet ta pranosh nëse ajo e ka vendosur divorcin. Ndërkohë që të drejtat me vajzën, mos të lejo asë njëherë që të të pengoj dhe mos kesh kontakte me vajzën të ndërë. Aja li të vazhdojt thotë, nuk kërkoj divorcë të të kemi jetë. E, por... Ajo ka të drejtë në vetë. Të bëjë gjithë shka. Unë uroj që ajo të reflektoj. Zoja Nixhi e dha një mesaj, uroj të reflektoj dhe të gjeni gjune për bashkët për të pajtuar. Jam e sigur që do e ndjeki këte emision dhe nëse dëshiron mund të më telefonoj dhe pas kujtave për të folur me mua. Më të mirat për të uroj dhe më vjen mirë që në këto 6 muaj i ke dhënë stop alkoolit. Një vit. Një vit që këtë në stop alkoholit. Unë e përpajtu, kemi Facebook me vajzën të përbukurit sotë. Më bjenë mjerë. Dhe unë e të bëjtë më e mjera. Falenderoj që të pata në studio. Zoja Nexhi, falenderoj që të pata në studio. Mirë, mirë dashumish. Me historin e Namik Beshirit, të kemi ardhën funde edhe për mes ditën e sotme, për të ritakuar sërish të bashkë, mos haroni pa gjurë vjen çdo ditë live tashmë nga hëna në të prente, ora 16, këtu në ekranin e Report TV. Falenderoj që na ndoqët, mirupafshim.